ne do shkojmë në Korçë me kolegen Elsa Gjindole, e cila ka pasur një incident për të mësuar më shumë. Elsa, çfarë ka ndodhur konkretisht? Në qendrën e votimit 3901 pranë qytetit të Pogradecit, ku dua të specifikoj që një person i pa identifikuar teksa unë isha brenda ambientit pra të kësaj qendre votimi më ka rëmbyer telefonin dhe ka fshirë të gjitha materialet që unë pra kisha filmuar brenda kësaj qendre. Ende nuk e dim pra cila ishte arsyeja që... Edhe një të lutem? Si ta ka rëmbyer telefonin? Me dhunë? Pra, në momenti që unë isha duke filmuar, po telefoni është rëmbyer me dhunë dhe më ka thënë fshi videot, unë do me thënë jam shprehur që jam gazetare dhe më lejohet pra që të filmoj brenda ambienteve, ndërkohë telefoni ma ka rëmbyer dhe më pasi ka fshirë materialet që ishin në telefon, duke mos lejuar pra që unë ta merja telefonin mbrapsht. Në momentin që ka marrë telefonin mbrapsht, ma ka marrë përsëri, duke ma tërhequr me forcë nga dora dhe duke thënë që t'i fshi gjithashtu edhe nga pjesët e tjera të telefonit që mbeten pra videot apo fotografit. Mirë, Elsa, të falenderoj, ne do të kemi përsëri kontakte bashkë nëse do të ketë situatë.